Me gjithë përplasjet diplomatike apo politike mes Rusisë dhe SBA-s për Ukrainën dhe jo vetëm në çështjen e sigurisë, të dy vendet bashkëpunojnë ngushtë. Qeveria amerikane ka ndaluar mbajtjen e lëngjeve në përbagazhet e fluturimeve drejtpërdrejt për në Rusi, pa ndalesa tranzitin në prag të lorave olimpike dimërore të Soçit në Rusi. Kufizimet vijnë një ditë pasi zyrtarët amerikan paralajmëruan se eksplozivët mund të trafikohen përmes udhëtimeve drejt Rusisë përmes kolinosëve të dhëmbëve. Terroristët mund të përpiqen të ndërtojnë pajisjet e eksplozivëve gjatë fluturimit ose në prag të spritjes për në Rusi, paralajmëruan zyrtarët. Siguria është një nga elementet e rritur në nivele maksimale në prag të ceremonisë së hapjes së lorave, që do të nisin këtë të premte. Kompanitë ajrore amerikane njoftuan këtë të njëjtë kufizimin e përkohshëm të mbajtjes së lëngjeve, xheleve apo metalonit në portin e avionit që shkojnë drejt Rusisë, pa ndalesa të mëparshme. Rusia gjithashtu ka ndërmarrë një masë të tillë, duke ndaluar lëngjet, pajisjet e xhelet nga aeroportet e saj, por edhe për sa i përket fluturimeve brenda për brenda Federatës së Shteteve Ruse. Të njëjtën presidenti Barack Obama tha se Rusia ka përgjegjësi të jashtëzakonshme në pengimin e terrorizmit gjatë lorave. SBA-t ka dërguar gjithashtu dy anije luftarake në detin e zi, gati për të ofruar ndihmë në rast të ndonjë emergjence sigurie gjatë lorave olimpike dimërore. Zëvendës kryeministri Dimitri Kozak tha se niveli i sigurisë në Soçi është i ngjashëm me atë të çdo qyteti të sigurt në botë.